Çmimi është shumë i ulët me të cilin u merret produkti ndryshe nga ai që na ofrohet ne si konsumator më pas në tregjet tona. Megjithatë ne do të vijojmë të mbetemi te kjo çështje tek problematikat e fermerëve, jo vetëm në Korçë, por tashmë duke e zgjeruar në të gjithë vendin. Do të më bashkohet në një bisedë, një lidhje të drejtë për drejtë eksperti bujqësisë zoti Ilir Pilku. Ju përshëndes zoti Pilku. Përshëndetje, përshëndetje. Kemi ndjekur disa prej fermerve të Korçës të cilët kanë përmendur problematikat e tyre që lidhen me produktet bujqësore. Sa qëndrojnë këto problematika? Ato thonë se janë dy vitet e fundit më problem se sa vitet e mëparshme, po ashtu bën një krahasim të produkteve që u merren atyre me tregun që na shiten ne më pas si konsumator. Sa qëndrojnë këto problematika dhe cili është shkaku ata fajsojnë shtetin si jo regulator në këtë rast? Shiko, situata është komplekse. Pra, janë një numër aktorësh zhvillues që e bëjnë të suksesshëm ose jo të suksesshëm prodhimin bujqësor në Shqipëri. Kuptohet që shteti në radhë parë është ai aktori kryesor që duhet të ndërtojë politika të shëndetshme. Dhe këto politika patjetër që duhet i shoqërojë dhe me financime. Në rastin konkret, po ta bëj një krahasim me rajonin, unë i ndoqa pak intervistat që ju kryet, është e vërtet që kosto e grurit është e barabartë me vlerën që fermerët e tregtojnë. Përse sepse në Shqipëri nuk ka politika mbështetëse financiare për grurin, pra nëse do ta marrë me Kosova, i financon rreth 470-80 euro për 1 hektar përpos dhe mbështetjes me naftë. Pra, të gjitha këto e zbusin në ndjeshëm koston e prodhimit. Pra, kjo është një nga elementet kryesorë që lidhet me politika kryesorë. Së dyti... Po, më falë që ndërpres, dua këtu të ndërhy pak. Në këtë rast, fermerët në vendin tonë nuk subvencionohen as me para, as me naftë përsa i përket prodhimit të grurit. Por, me gjitha tot, pak të nreferuar fermerëve të Korçës, prodhohet grur në vendin tonë. Edhe duke mos u subvencionuar nga shteti, sërish fermerët prodhojnë. Përse kë grur nuk hynë në treg, por ne duhet vazhdimisht të importojmë nga jashtë grurin. Të pak të në plësojmë aq nevoja sa mundemi. Qfar ka gruri që prodhohet në vend? Unë përthoja pak, dhe në ndëpret. Fermerët ka nevoj pa tjetër për një orientim më të mirë. Një orientim më të mirë është për të mbështetur ato aktivitete bujqësore të cilat ne kemi potencialitet dhe janë fitimprurëse për fermerët. Pra, në rast se gruri në Shqipëri për x arsye dhe ose misri nuk ka një vlerë financiare të duhur, atëherë shteti mund të sigurojë në bazë të rajonizimeve se kush kultur ka nevojë në tregjet, jo vetëm në tregjet e vendit, por edhe në tregjet e eksportit. Në rastin konkret, nëse flasim për grurin dhe misrin, unë mendoj që treg i brendshëm në Shqipëri, kryesisht për misrin, pa tjetër që ka, ne kemi rreth 260 sa mijë gjedhë në Shqipëri, që baza ushqimore e blektorisë, afërsisht rreth 60%, 70%, baza ushqimore është misri, ose silazhi misri. Pra, duhet të këto të kemi harmonizim më të mirë. Pasaj, aktori tjetër kryesor kuptohet që është vetë fermeri. Prodhimet tona shpeshherë ne u mundohemi të ankohemi, ta hedhim përgjegjësitë edhe ndaj institucioneve shtetërore, po shpeshherë edhe ndaj tregtarëve të shumicës që grumbullojnë produktet, po ndërkohë që neve fermeri prodhon në mënyrë jo të standardizuar. Pra, e kam fjallën që ka produkte bujqësore të cilat janë jo në standardin e duhur. Kujtoj, por në këtë rast, kush duhet të kujdeset për standardin? A duhet jenë vetë institucionet të cilat duhet të mbikëqyrin produkte që prodhohen nga fermerët, nëse janë brënda këti standardi apo jo? Standardi do të thotë agroteknika e aplikuar në ferm. Dhe kjo është pjesë kryesore, është fermeri që duhet të aplikoj
atë agroteknik adekuate në mënyrë që të arrijë një rendiment, jo vetëm një rendiment të lartë, po edhe një cilësi më të mirë, pra një standard më të mirë. Ndërkohë që patjetër që një nga faktorët që e bëjnë këtë të mundur, janë edhe zyrat e bujqësisë, ekstensioni bujqësor, që varet nga Ministria Bujqësisë nëpërmjet këshillimit bujqësor. Pra ne do të kemi edhe një këshillim më të mirë. Po duhet kuptojmë një gjë që ne kemi rreth 350.000 ferma bujqësore, afërsisht rreth 100.000 fermer të regjistruar në NIP, ndërkohë që shteti nuk mundet të mbulojë një numër kaq të lartë, sepse në total 250 ekstensionistë janë në gjithë territorin e Shqipërisë. Pra flasim 250 ekstensionistë për 350.000 fermer apo 100.000 fermer të regjistruar në NIP. Është e pamundur që të mbulohen. Ajo që duhet patjetër në bujqësinë shqiptare të ndryshoj dhe të reflektoj është bashkimi i fermerëve. Fermerët duhet të kooperojnë me njëri tjetrin në mënyrë që të ndajnë një oritë agroteknike të marra, qoftë nga trenimet, qoftë nga ekspertiza e privatit, pra edhe shtetërorit edhe privatit, në mënyrë që të jenë të konsoliduar për të bërë një prodhim cilësor. Një prodhim cilësor në një bashkësi fermerësh do t'i krijonte një mundësi dhe më të mirë për të aksesuar tregjet vendos apo dhe tregjet e huaja. E thamë shumë mirë intervistuesit e juaj që jemi fermerë të vegjër, fermerët e mëdhenj janë se sënë më mirë tregu, dhe unë e kuptoj dhe për kohë ka fjallën, duke qenë se janë i vjetër në fushën bujqësisë dhe i njo, janë fermerë të mëdhenj që kultivojnë pataten dhe qepën me 150-200 hektarë në atë zonë, dhe e kanë të konsoliduar edhe tregu. Pra janë ata që cilët nuk ankohen në lidhje me tregun apo me shmime. Fermerët e vegjël duhet të bashkohen bashk, nuk do doja të thoja që të kryojnë kooperativa ose shoqëritë bashkëpunimit bujqësor, por të paktën të kemë një lloj uniteti si në kulturën e mbjell, si në agroteknikën e aplikuar, ashtu dhe në blerjen e inputeve bujqësore. Pra në këtë mënyrë ato do të kenë kostën më të mira, ullje të kostën së prodhimit, dhe do kenë mundësi të aksesojnë edhe tregjet e vendet dhe ato rajonale. Pra, nuk kuptoj, ndërkohë duhet të ndalemi pak, zoti Pilku, edhe tek mbështetja që ofrohet nga Ministria Bujqësisë, ju vazhdimisht keni qenë një zë kritik i kësaj të fundit. A ka ndonjë ndryshim në qasjen e qeverisë për fermerët, pavarësisht asaj që diskutohet, flasim për plane konkrete? Pa tjetër që është vërtet, unë jam një zë kritik nga ana teknike, po jo politike, se shpesher në vendosin emërtime që nuk në atakojnë, pa tjetër që Ministria Bujqësisë duhet bëjë më shumë. Pa tjetër që Ministria Bujqësisë duhet të ketë një vëmendje më të lartë ndaj politikave adekuate që fermerët duhet të aplikojnë, të cilat duhet jenë të shëqëruara edhe me financim. Unë shpesher, unë nuk jam nga ta që e shikoj çdo gjë ke subvencioni. Subvencioni është një mbijetesë për fermerin, një lëmosh. Unë e shikoj në financimin në tërsitët e bujqësisë, pra do që do thotë, dhe përmëndëm pak intervistuesit, që do thotë më shumë akses ndaj burimeve ujore, pra të kenë ujë është jeta, ujë është jetës, si për njeriun edhe për bimën dhe për pema. Sigurisht. Dhe të kemi afërsisht dhe 130.000 hektarë tokë akoma të pa aksesuar nga ujë, nga burimet ujore. Pra investime në ujitje, në vanditje, në sistemet e kullimit, sistemet e pompimit. Pra këto janë, kjo është një pjesë që unë e quaj më me vlerë se dhënja një subvencioni 400 euro, 600 euro për fermer, e thjesht të ke fundit është thjesht një lëmosh. Ndërkohë pastaj
duke, nëse do ta gjykonin me ngrohjen globale, ndryshimet klimatike, efektet që po ndodhin sot në bujqësi, jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë, ndoshta edhe në botë janë dhe me pasoja më fatale. Spanja ka humbur ndjeshëm prodhimin bujqësor, Italia po ashtu ka humbur. Dhe ne vetëm si pasojë e thatësirës veçanërisht dy viteve të fundit. Thatësirës, po ndoshta edhe të breshrit dhe të shirave, të cilat janë të pakontrolluara. Ne duhet vendosim patjetër sigurimin në bujqësi. Ministria e Bujqësisë do ta mendoj seriozisht për një periudhë kohë 3 vjeçare të mbështesi fermerët nëpërmjet sigurimeve siguracione në bujqësi, sepse kjo do të jepte një ndihmë shumë të madhe humbjeve që ato pësojnë herë pas here. Pastaj kuptohet që shkenca akademikët, të cilët paguhen, janë 4 institute kërkimi shkencor, është një universitet bujqësor, duhet të punojnë patjetër dhe të kooperojnë në mënyrë të harmonizuar për të dhënë zgjidhje solution më të mira për fermerët në lidhje me fidanat që rezistojnë klimave të nxehta, në lidhje me agroteknikën, në lidhje me teknologjitë bashkëore, në mënyrë që fermerët mos kalojnë në humbje të mëdha ashtu siç po ndodh sot jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Pra ne duhet kemi një lloj sinkronizimi të akademisë, të financave, të operimit në bujqësi, të ekstensionit, në mënyrë që të kemi të kemi rezultate. Dhe ai që duhet të thoja ndoshta së fundi është që Shqipëria me të vërtetë nuk ka pësuar dëme në lidhje nga kushtet, pra nga përmbytje, ndoshta ka qenë të pakta në krahasim me Spanjën, por kjo do të ishte një mundësi shumë e madhe për prodhimin ton bujqësor nëse do kishim rritje për të plotësuar nevojat e tregut të Bashkimit Evropian. Ju them që nevojat në të gjitha produktet që bujqësore, nevojat e Bashkimit Evropian janë të paplotësuara dhe kuptohet që vende si Turqia ka një hov jashtëzakonisht madhë në këto 4-5 vite dhe ka aksesuar tregje elitare të Bashkimit Evropian me produktet e tyre. Këtë faktor duhet ta ketë dhe ta përdorim edhe Shqipëria, për arsye sepse kemi një klimë të jashtëzakonshme. E kuptoj zoti Pilku, por shpesh ngrihet diskutimi ose të paktën është ngritur gjatë kësaj vere. Nëse ne plotësojmë nevojat e tregut vendas, sepse prodhohet, fermerët tan hedhin produktet e tyre dhe nga ana tjetër ne kemi produkte të importuara në treg, qoftë edhe fruta, perimet, të cilat ne konsumojmë çdo ditë. Përpara se të mendojmë për tregun evropian, megjithatë, kam një pyetje për një nismë konkrete të Ministrisë së Bujqësisë, konkretisht ministres Anila Denaj, e cila njoftoi para disa ditësh miratimin e skemës së re kombëtare për fermerët, e cila sipas saj do të nisen nga 1 tetori dhe aplikuesit mund të kenë një fitim brënda vitit. Denaj bëri ditur se vetëm për këtë vit në funksion të kësaj skeme janë dhënë 500 milion lekë nga buxhetin. Ndër të tjera, ministrja tekson se prioritet është investimi në zgjerimin e hektarëve në sera, mbështimin e kafshëve nga blegtorët. Si do të ndikojë më konkretisht kjo skem tek fermerët? Qiko, unë kam thënë dhe në daljet të tjera televizive, është një skem shumë e mirë, do të thoja që është një skem e mirë studiuar, pra në krahasim me vitet e mëparshme, ku me një fond kaq të vogël neve shpëndanim në 30 aktivitete bujqësore, është e koncentruar vetëm në 5 masa, është e vonshme, pra duhet të japim edhe atë anën tjetër që është shumë evoluar, sepse kemi rreth 30 muaj që nuk e kemi taksesuar më fondin e Bashkimit Evropian, fondin e IPARD-it, dhe kuptohet që kjo do marri dhe një kohë të gjatë derisa ne të aksesojmë 146 milion që i parë treshit. Për këtë arsye, për të mbajtur ritmin bujqësor, duhej edhe më përpara të mendoj që të kishim një skemë grantesh. Skema është shumë e mirë, është mbështet prodhimin bujqësor në serat, në tunele, në disa forma, në tre forma, në tunele dhe në kultivimin e rrushit.
mbështet në një mënyrë shumë të mirë, do të thoja, rrjetat antibreshë për pemtore, të cilat të shkaktojnë dëme nga ndryshimet klimatike, mbështet ndërtimin e stallave bashkëore, të cilat përsojnë kërkesat dhe standardet e bashkimit evropian, mbështet mekanikën bujqësore, që kemi një mekanikë shumë të vjetruar, dhe aq më shumë që kemi një rritje të emigrimit të fuqisë punëtore, dhe mekanika bujqësore mund ta mundësoj amortizimin e këtij të emigrimi, dhe kuptohet një sektor tjetër që është peshkimi nëpërmjet koshave dhe rrjetave, që është një sektor që ka kërkesë tregu botëror. Pra unë mendoj që 5 milion euro nuk janë të mjaftueshme për një vit kalendarik, po janë të mjaftueshme për një periudhë 4 muajore deri në fund të këtij viti, dhe fermerët duhet patjetër të përgatiten për ta aplikuar. Kam edhe një pyetje të fundit, zoti Pilku, me qënë se edhe me kohën shkojmë drejt limiteve, nisë të përmëndi pak në nisje të bisedës edhe pak më pas, dua të ndalimi tek një krasim me tregu ton në raport me tregun rajonal, veçanërisht duke lidur me konkurencën. Shiko, Shqipëria ka kushte jashtëzakonshme të favorshme në krahasim me tregun rajonal. Pra nuk mund të krahasohemi as pak as me Serbinë, as me Maqedoninë e Veriut, me Kosovën, me Nezi Bosnjën, për arsye sepse ne jemi një vend me një klim super të favorshme, me një tokë shumë të pasur, me burime hidrike shumë të larta. Jemi vendi ndër tre vendet më të larta në burimet hidrike në Europë, kemi aksesim portual toksor për eksportet, por ka një sër gjëra që duhen bërë më mirë, në mënyrë që ne të bëhemi një faktor i rëndësishëm, jo vetëm për prodhimin, për konsumin vendas, por për rritur eksportet. Kuptohet që ajo që do thoja në lidhje edhe me rajonin është që Shqipëria duhet të largohet nga eksportet në rajon për shumë efekte, marzhi ulët fitimit, problematika që sjellin vlerësit në pagesat e tyre, që janë vlerat jashtëzakonshme të mbartura në vite nga mos pagesat e tregtarëve nga rajoni, dhe duhet të bëjë një drejtim tjetër, duhet marrë një drejtim tjetër drejt vendeve elitare të Bashkimit Evropian, vendet nordike, Gjermania, por që të shkojmë në këto vende, patjetër ne duhet të përmirësojmë standardin e prodhimit dhe standardet e marketingut dhe certifikimet me certifikata të larta të sigurisë shumore. Unë ju falenderoj zoti Pilku për këtë bisedë të cilën ne kemi realizuar së bashku, ju uroj një ditë të mbarë. Gjithashtu dhe ju, faleminderit.